Sí, gramos. Sí, salen de. Guto pa guto. Dos mu gut. Sí, gramos nuk na ke kallzu se ki e kompanine taksi guto, a? Guto, a? Guto, guto taksi. An guto taksi. Guto taksi. Ani apo an gutani? Po guten shoferat gut mi edhe na. A gut mi edhe ju. Po dot mu gut, ke të gut, gjitha. Sa makina ki? Është një numër i konsideruar mi ra Prishtinës për rreth. Që arrim deri në 6-7 minuta të secili klient. Se keni atë problem, a? Jo, jemi këtu në Prishtinë ofër për 3 vite, diçka mirë, super. Jo, 6-7 minuta të foragjis, po, kështu, tamam. Jo, tamam, gjo taksi. Gotu, gotu. Gotu. A ti falenderojmë, vëse, falenderimi është shumë njerëzor për ata njerë që kanë qenë sonte, mbështetja jonë, support ju një mirë, kështu. Sigurisht. Në sind, ka në kemi? Në sind e kemi gëzimin nga Ferizoj. Faleminderit shumë. Tashi, si ti nga Ferizoj, Jasha Ferizoj, labi. Jasha Ferizoj. Mirë. Pastaj? Vazhdojmë Gjelane, kemi jenin. Gjelani? Gjelani, po. Prej komunës ka Obilici e kemi Alfredin. Ata shë keni vendosë me i thonë Obilici a Kastriot. Obilici për thotë të kryetari, se di. A dhe kryetari për thotë, ha? Gjafiri. Gjafiri, përshëndes shumë. Shveke, kam mikë. Edhe në gutën, ja? Gjithë se si. Ani, që apë në gutër, që apë kënë në sonte? Sot kena mi përshëndet Gërbetin, me një kongë për Gërbet, edhe për nonat që në mërzit për djemë të vetë që i kanë Gërbet. Shpresoj shumë që kena me këndu mirë dhe kam ju pëlqit gjithëve. Mo, bre, gramoz, unë e menjë i këmë gjithë flokti, tërë tash, nuk flokti, na, tu vajtu ti. Pak me jek mollë. Rruj, thuj, mu si ngre, flokti dhe pështonë kjo punë me. Skena për ty. Faleminderit. Gramoz, si vnica! Oj, dirë birë ka pjotunoj, të falan onës ti miqoj, për shëndet më kreqo shtip, në vendimin ku kam lip. Por birë ka pjotunoj, të falan onës ti miqoj, për shëndet më kreqo shtip, në vendimin ku kam lip. Pritëm se do të vina i dit Ka marë mali për me të pa Ka marë mali për anza Sa shunon që jam mërzit Pritëm se do të vina i dit Ka marë mali për me të pa Ka marë mali për anza Kur do të vjen ajo dit, shumë për ty birja mërzit Ka marë mali për me të pa, për ty nana është i gja Kur do të vjen ajo dit, shumë për ty birja mërzit Ka marë mali për me të pa, për ty nana është i gja E kemi kaluar në një moment të veçantë, unë zakonisht të moment promocional, po sonë të i kemi dy musafir shumë të veçantë. E kemi Sinon Kastrotin, nëse se njihni, keni me njuftë. Edhe këtë Gjon Ramoja! Hajde, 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 Sinon! Oh, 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 oh! Këtë! O bo! Si e Sinon? Këtë!
Si kalon? Mirë. A je mirë? Mirë. Sa vjet i ki? 5. A je sigur që 5? Po. Me gishta? Po. Fix? Po. A, po mirë, për nga je? A? Për nga je, i kohit je? Që vlokit. John Ramon, qëre ki? Qëre ki, John Ramon? Gjonin, qëre ki? Mosu lëdhë. Tash të regon, se e kemi artist, Gjonin, kena me trajtu si artist më pas, edhe kamë në ndihmu këtu bashkë. Ti po ushtron qka? Karate, box? Box! Box! Kickbox! Jo. A jo, box? Fix boxa? Po. Mirë shumë. Që sa ja ke fillu më ushtru? Se 5 dit. Që 5 dit, mirë. Që një ku? Ka në ki trajner? Lekën. Lekën? Po. A më shumë për ndëgjën ti lekën, a i ty? Une. A ty. E pse ja ke njës me ushtru box? Kusht pëlqen? Boxe. A boxe të pëlqen përgjësia? Po. Mirë shumë. Edhe, kujt i ke thonë? I ke thonë babit, mamit, po du me boxu? Po. Edhe, qka thonë ata? Po, s'ka problem. Ha? Po. Si e ka jemi në babit dhe mamit ti përshëndesim të dytë? Masar dhe Marigon. Masar edhe Marigon. Ora! A kanë tregu që Marigona e ka qëndisht nga murin? Jo. A s'kanë tregu haleta? A s'kanë me tregu po? Po 5 vjetë s'kanë me tregu për para. E mirë, Gjon, kemi më prit pak, me ty kemi punë më pas. Tashi, a me ti pru dorëzat me provu pak unë ti qka din ti me bo apën? Po. A si nën? Po. O, si nën kastrati. Ty kur nuk dela fati? Hi. Tashi, opa, për ku qenë të më vajmë, si nën? Kampion, a? A ke të gju për Haji Krasniqin? Po. A ke të gju, a? Po. Po për Luan Krasniqin? Po. Kur të rritë është kime të gju edhe për Aziz Alihun e Gjevdet Pecin e Naziv Gashin e Mehmet Bugujevcin e për plot që në kanë bo krenar të në jetën. Ha? A ta këmë gjitë mirë o lëshinon se? Ha? Po. Mirë. Unë ta këmë pa një fotografimin i kom që me lartë. Unë apëshe që... Një, furta, ruje, një, dur nëllë kërëshe, tjetra, x nëllë, të shdu ma ta i, ljargosh një, një, bravo, furta, hadhe gjartë su pa shpejt, O, ka dhe kotër. Dy. Shpejt, tak, tak. Shpejt. Shpejt. Ha dhe gjartë supat, shpejta. Bravo. John, a përja s'ku në gjartë supat, shpejta me të një? A jo, nuk dhe, a? A du përjene me ta o frumëtyrën që mi mi dhonë gjartë supat, shpejta? Jo, a? Jo, po bukur shumë. Tjetër që kimi nga bonë? Si nëllë, bënë një spogën, hadhe. Spogën? Ma! Oja! Moshën e ti, i ka zgjutjet shumë të furta, edhe zgjumë shpejt, ka talent shumë të, ashtë edhe trimë shumë. Këtë sport e ka kështu, talent vetë, me lindje, me zemër. Po të gjënë qa? Këtu, me që i din të përbëndë këtë... A që vëtë sparin kjo? Kja shuhet shkollë, në mësën. Okej, okay, si shkollë, po, kjo që ti pëja bënë, është po, me që i sparin partneri? Kja është me dujtë ditje, se ta shti këmë sot ko, këtë ko këndërshtorin, me dojnë me këndërshtorin më re, se ato shka e kam su unë e kjo i banë nërin. A ti kem su? Po, po unë ma shumë e kam su babi jenë. A ma shumë babi jatë? Po. Sepse ajo është eksperti, trajneri, po, eh? Po. Po ti? Edhe unë jam 3 herë kampion, jam në sportin mojtaj, ushtrojnë e klubin Sport Center. Në majtaj? Po, majtaj. Ushtrojnë e klubin Sport Center, trenerat e mi janë Agim Shala, Leonard Hoxha edhe Lek Ramoja. Edhe pe kombinon me kënga? Po, jo këngën e baj se e kam fillu të pënoj me studio si producent, po ku filloha të këndoj e pa se e kam talentin.
dhe vazhdova me. Atë zbulova se ke tumeti kote kickboxit e boksit e a je bokser a kickboxer? E jam kickboxer. Kickboxer. Po. E po bukur shumë. Tash s'po të pyes për mosh, po megjithatë je moshat e reja akoma. Po. A vazhdon më marr me? Po, vazhdoj. Me sport? Po. Po mirë, është mirë edhe për shëndetin. Po, është mirë për shëndetin. Për zhvillimin e llogaritë tash ti se ai muzika jote është rap. Po, është rap. Rap. Po. E tash kujt i lakmove? Noize ta, sa vaj ka qenë fajter i rrugës kështu. A ke pa që i ka do të prej me qitue, qitue. Ma shumë i kam lakmu Unikatilit edhe Kapitaltis. A të lute! E Gjan, qa kemi na këndu? E, do t'ju këndoj muzikën Breti, i cili është ngjarja bot historia se një reper ka bo, por shumë bo milioner ka jetu si mret, e por si ka morë gjysën i kalon rep. Gjysën i kalon rep prap, për me pas garanci, bravo. Kushe ka shku tekstin vet? Vet. Muzikën? Muzikën ma ka nërqësin për decen tjeton në Amerikë, e, New York City, e ko emrën 30 Beats. Në YouTube mund është me si. Amerikan është, a? Po, është Amerikan. Sërti Birt. Në fillin ku ja kam fillu, e kom bits. Po. Qështu o ko e emrin? Keni bashkëpunu, i ke shkru? Po, a i në ka shkru vetë, në ka po se kanë talet, unë i kam një mund i shka për reklam, edhe atëra ju su u bo me mu. E ta shtja i ka thonë, mëse ti e rrit, a i do djenë ko. Mas më thuaj. Ha? Mirë, John. Skena për ty, unë e Sinoni edhe krej dyjo e a kene me duar trokit. Skena për ty. John L.R. previously became king. Yeah. Puthirin breti, puthirin breti, 2 miliona që i moro lusht të ripi. Puthirin breti, puthirin breti, Jona që i murë lësht të ripi. Ej, pina viski, Coca-Cola, bona kete, qapo dona, VIP, ata vullina, jo në keshë, mi miliona, Mercedes, Benz, Ange, Mimi Vez, ku ta në lidhë i gaz, unë jo baj, baj, baj. Shori, shori, ti maj papi, ti edhin se mund ki number one. Unë e hollu janë të enrish me benzi, doll ka dollet si më konto on rriti. Ej, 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 ej. Po thirin breti. Ej, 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 ej. Poj për viti rrë po vatë si mriti, nuk po di qa realiteti. Vet jam shteti, vet jam ligji, bona krejtë qa po dojna. Unë e quna themi, votë miliona. Dor po kam Rolex, shëm e flex, kete plex. Te halon unë dje kërka, ti e pusi boj. Ti nuk i lidhe me kryt, ti nuk din me njekesh. Qërë ku jena natash. Milionero, milionero. Ej, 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 ej. Yeah, ej, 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 ej. Puthirin breti, puthirin breti, 2 miliona që i morë lusht të ripi. Puthirin breti, puthirin breti, 2 miliona që i morë lusht të ripi. Ej, pina viski, Coca-Cola, bona krete, qapo dona, VIP, ata vullina, jo në keshë, mi miliona, Mercedes, Benz, Ange, Mimi Vez, ku ta në lidhë i gaz, unë jo baj, baj, baj. Puthirin breti, puthirin breti, 2 miliona që i morë lusht të ripi. Puthirin breti, puthirin breti, 2 miliona që i morë lusht të ripi. Ej! Lorë, gramos, ishte kjo e tëra. Këtë javë dhe javën tjetër, Miria, ndoshta do na mungoj, po jemi ne. Jemi ne, pa jeni ju. Janë ata të gjithë që na ndjekin. Ishte kjo e tëra. Flani mirë, ndroni bukur, zonën e paqe. Natën e mirë, miru pasim javës tjetër.